Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, değerli dostum, aziz kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli misafirler, sizleri selamların en güzeliyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Me emrin Allahut, Celleşanuhu, Mëshirues, Mëshirbërës. I nderuar Kryeministri i Shqipërisë, miku im i dashur, të nderuar motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, të nderuar të ftuar dhe miq, më lejoni t'u përshëndes me përshëndetjen më të bukur dhe me ndjenjat më të përzemërta, me konsideratën më të lartë. Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Bugün bizleri bir araya getiren, gönüllerimizi böylesi güzel bir vesileyle buluşturan Yüce Allah'a hamdü senalar ediyorum. Falenderoj Allahun fuqi plot i cili na bashkoj sot këtu zemrat tona në këtë shesh. Sabrınız, muhabbetiniz ve ahde vefanız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ju falenderoj gjithë secilin nga ju për durimin, për besën, pritjen që na keni bërë deri më tani. Biliyorum ki Üsküp'ten geldiniz. Biliyorum ki İshkodra'dan geldiniz. E di që keni ardhë nga Shkupi, e di që keni ardhë nga Shkodra. Saatlerce burada beklediniz. Keni prit me orë të tëra. Ve bugün Arnavutluk'ta her bakımdan dolu dolu bir gün geçiriyoruz. Ve sot këtu në Shqipëri jemi duke përjetuar një ditë shumë speciale dhe të veçantë. Plot emocione. Kosova'dan gelen kardeşlerim var. Onlara da kalbi selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Jan vlezit e mi të cilët kanë ardhur dhe nga Kosova. Dua t'i falenderoj dhe t'i përcjell përshëndetje mira më të përzemërta. Aramızdaki kardeşliğin nişanesi olan eserleri, projeleri hizmete açmanın sevincini paylaşıyoruz. Pandaim në të njëjtin kohë lumturinë, kënaqësinë e inaugurimit dhe të hapjes së këtyre veprave të restauruara nga Tika. Bu sabah Türkiye tarafından Laç'ta inşa edilen deprem konutlarının teslimini gerçekleştirdik. Sot në mëngjes ishim në Laç dhe bëm dorëzimin e banesave të tërmetit të cilin ishte investim i Turqisë. Eylül ve 26 Kasım 2019 tarihlerinde meydana gelen depremlerin yaralarının sarıldığını görmekten büyük bir memnuniyet duyduk. İş diyem knaqësi kur pam se ishin shëruar plagët e shkaktuara nga tërmeti i 21 shtatorit dhe 26 nëntorit të 2019-s. O depremde ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Dhe me këtë rast shpreh ngushëllimet e mia dhe lus Zotin e gjithësisë që të mëshiroj shpirtat atyre që ranë në tërmet. 522 konutun bugün tesliminden gerçekten milletim adına iftihar duydum. Realisht jam ndjer shumë i lumtur sot kur pash që po dorëzoheshin
familjeve të prekura nga tërmeti 522 banesa. O dönemde Başbakan Edi Rama kardeşimle sürekli irtibat halinde oldum. Ve gjatë asaj periude kam qenë vazhdimisht në kontakt me Zotin Kryeminister mikun tim. Bu eserler meydana geldi. Ve në fund arritëm që të finalizojmë këto vepra. Az önce Arnavutluk Meclisi'nde sizlerin temsilcilerine hitap etme imkanı buldum. Pak më par, isha në kuvendin e Shqipërisë ku mbajta dhe fjalimin e radhës për para deputetve të kuvendit dhe njëkohësisht përfaqësuesve tuaj. Şimdi de Ethem Bey Camii'mizin TİKA tarafından yapılan restorasyonu sonrasında yeniden ibadete açılışının bahtiyarlığını yaşıyoruz. Ve përsëri jemi këtu për të ndarë këtë kënaqësi të veçantë, pasi edhe shumë speciale, sepse po hapim një nga veprat më madhështore në qendër të Tiranës me donacion nga Turqia dhe kryesisht me restaurim me kontributet etikës. Türkiye'nin ve Arnavutluğun ortak tarihi ve kültürel mirası olan Ethem Bey Camii aynı zamanda Tiran'ın mücevheridir. Kjo vepër gjevahire në mes të Tiranës reflekton kulturën, vlerat e përbashkëta kulturore të Shqipërisë dhe Turqisë.